Në ditën ndërkombëtare të mjedisit, kompania Bankers Petroleum Albania, në bashkëpunim me shoqatën mjedisore Sharza, kanë mbjell 10 rapem pranë fushës naftëmbajtëse Patos Marinës. Drejtues dhe punonjës të Bankers u janë bashkuar vullnetarëve të shoqatës në kuadër të nismës për të ndërtuar një brez të gjelbër përreth kësaj zone. Dita ndërkombëtare e mjedisit ka qenë gjithmonë e rëndësishme për Bankers si një kompani e fokusuar në zhvillimin e qëndrueshëm të kësaj fushe. Përveç kujdesit që ne tregojmë për mjedisim gjatë operacioneve tona hidrokarbure të përditshme, në këtë ditë ne organizojmë aktivitete të ndryshme në rajonin e Fierit. Këtë vit ne u jemi bashkuar vullnetarve të shoqatës mjedisore Zharza në mbjelljen e pemve për rreth Marinzës. Ne kemi zhvilluar një projekt të përbashkët me ta për mbjelljen e pemve për gjatë gjithë fshatrave të zonës son të operimit, si pjesë e strategjisë son për të përmirësuar vazhdimisht mjedisin. Drejtuesi i shoqatës Qani Redhi tregon se prej vitesh kanë ngritur një projekt të përbashkët me kompaninë Bankers për të ngritur një brez të gjelbër për rreth 35 km që rrethon zonën e Patos Marinzës, duke mundësuar kështu përmirësimin e mjedisit dhe të ajrit për gjithë banorët që jetojnë në fshatrat përreth. Është një projekt i nisur që nga viti 2020, ku kemi mbjell Olandrën në Sativa, si bim gjeneruse dhe me vegetacion 12 mujor. Neve kemi arritur të mbjellit 13 km me bimën Oleandrë dhe pem autoktone. Kemi gjetur bashkëpunim me kompaninë, është gjetur, në kam dimur dhe më hëndësit në vadite gjatë sezonit të acirës,